Përshëndetje sërish. Paneli I Artshëm do të fokusohet në arsimin profesional, trajnimet që kryen në kompani dhe boshllëqet që krijohen gjatë këtij procesi. Ju lutem mirëprisni panelistët tan. Fation Dragoshi, menaxher I projektit Skills for Jobs, një program I Swiss Contact. Julian Kasapi, instruktor pranë qendrës Elite Academy dhe menaxher I marrëdhënieve me bizneset në shkollën e mesme profesionale në Elbasan, Sali Çeka. Andi Toçi, trajner pranë qendrës Elite Academy, software developer në Elite Travel Group dhe pedagog universitar në Universitetin Aleksandër Gjovani. Le të startojmë me Zotin Dragoshi. Zoti Dragoshi, ju lutem, mund të na flisni në temat përgjithshëm mbi projektin Skills for Jobs dhe ndikimin? Ju kërkoj ndjes, por shoh se Zoti Dragoshi nuk ka hyrë akoma në Zoom. Presim pak minuta derisa Zoti Dragoshi të na bashkohet. Ndërkohë, shoh që kemi të pranishëm Zotin Kasapi. Zoti Kasapi, përshëndetje. Përshëndetje Claudia. Faleminderit. Si gati mund startoj me ju? Në rregull. Përshëndetje të gjithëve. Në radhë parë ju falenderoj për ftesën dhe është privilegj për mua që përfaqësoj për të tretin vit të radhës në shkollën ku unë jap mësim në një konferencë kaq të mrekullueshme. Për gjithë ata që nuk njohin, unë jam Julian Kasapi dhe për 6 vitesh jam mësuesi praktikave profesionale në drejtimin TIK të shkollës së mesme profesionale Sali Çeka në Elbasan. Gjithashtu unë mbuloj dhe rolet e koordinatorit të marrëdhënieve me biznesin dhe marketingut të shkollës. Shkolla aktualisht ofron 5 drejtime, të cilat janë teknologji, informacioni dhe komunikimi, ekonomi, biznes, hotelieri, turizëm, tekstil, konfeksione dhe instaluese të sistemeve termohidraulike. Gjithashtu ne ofrojmë dhe 7 profile të ndryshme për secilin drejtim, të cilat janë programim, mbështetje të përdorueve të TIK, tregti, kuzhinë pasiçeri, shërbime të udhëtimit dhe turizmit, rroba qepësi, si dhe panele diellore dhe hidraulike. Në këtë vit shkollor, shkolla numëron rreth 664 zonës, ku 1/3 e tyre janë vajza. Prej 2 vitesh kemi bashkëpunim me projektin zviceran Skills for Jobs, dhe ne kemi përqafuar shembujt më të mirë të arsimit profesional, siç janë ai zviceran dhe gjerman, të cilët aplikojnë sistemin dual, ndërsa ne në shkollën tonë aplikojmë praktikat profesionale në biznes. Sot, shkolla numëron rreth 50 biznese partnere dhe ne jemi duke punuar vazhdimisht që të rrisim këto shifra, por dhe cilësinë e bizneseve me të cilat krijojmë partneritet. Dhe sot mund të themi me plot gojën se ne kemi bashkëpunime me bizneset lider në rajonin e Elbasanit. Shembulli më I mirë për këtë lloj bashkëpunimi, për këtë bashkëpunim është shembulli I Elite Travel Group, me të cilat me kompaninë ne zhvillojmë rreth 100 internshipe në këtë vit shkollor në 3 drejtime të ndryshme, siç janë hoteleri, turizëm, TIK dhe ekonomi biznes. Ndërsa në 3 vitet e fundit janë rreth 200 zonës në total. Gjithashtu me Elite Travel Group ne kemi dhe histori suksesi punësimi të nxënësve që gjatë viteve të shkollës përmes këtyre internshipeve pranë kompanisë. Për të theksuar është fakti se bashkëpunimi me Elite Travel Group nuk është vetëm në kuadër të praktikave profesionale në biznes, por në maj të vitit 2021, Elite Travel Group mbështeti shkollën në promovimin e përditshëm dhe promovim I cili rezultoi shumë I suksesshëm, si në rritje të numrit të nxënësve të regjistruar, por dhe në cilësinë e tyre. Për të parë, që nga hapja drejtimit TIK në shkollën tonë, ne regjistruam 59 zonës, pra rreth 2 fishin, krahasuar me një vit më parë, me mesatare mbi 8.5. Ndërsa kemi patur një bashkëpunim me Skills for Jobs dhe Elite Travel Group dhe realizuam një ndryshim shumë të rëndësishëm në ofertën e shkollës, ku për herë të parë ne hapëm profilin në programim në drejtimin TIK dhe shërbime të udhëtimit dhe turizmit në drejtimin e hotelerit turizmi. Këto profile janë me shumë perspektivë për të ardhmen dhe për punësimin në zonë. Gjithashtu me Elite Travel Group dhe disa bizneset të tjera partnere, ne aplikuam në grantin Regional Challenge Fund, ku fituan fazën e parë dhe ishin shumë pranë fitores në fazën e dytë, por unë jam I bindur që në reaplikim ne do të jemi fitues. Dhe për ta mbyllur, kam një falënderim për stafin e mrekullueshëm të Elite Travel Group për mbështetjen e vazhdueshme dhe së bashku do bëjmë një të ardhmen më të mirë. Shumë faleminderit.
Shumë faleminderit zoti Julian Kasapi. Mirëserde zoti Dragoshi dhe zoti Toçi. Do doja që të vijoni me pyetjet atë që do t'ja drejtoj zoti Dragoshi, që është ju lutem mund të na flisni në terma të përgjithshëm mbi projektin Skills for Jobs dhe ndikimin që ky projekt ka në adresimin e sfidave me të cilat përballen studentët shqiptar. Përshëndetje gjithë. Faleminderit për mundësinë për të thënë ja dy gjë çfarë projekti Aftësi për Punë bën. Ne qysh prej vitit 2015 përpiqemi me sforcë të jetë vogël për të afruar sektorin privat tek shkollat profesionale dhe qendrat e formimit profesional publike, me qëllim që të përafrojmë pak programet e studimit me ato nevoja apo oportunitete, po themi kompaninë shohin në treg. Kjo është një sfidë jo e vogël, sepse do thotë që të gjithë stafet e institucioneve arsimore do duhet të përshtasin modalitetet e punës në institucion për të fresku sa më shpesh kurrikulat, të cilat duhet të ndryshohen shpejt, sepse industria, teknologjitë e ndryshme po avancojnë me një ritëm shumë të lartë, dhe në qovë se nuk kemi përshtatje për ditësim të kurrikulave, atëherë prodhojmë kompetenca të cilat nuk janë shumë kompatibël me atë çfarë kërkon tregu. Nga ana tjetër, një sfidë e madhe është edhe përshtatja proceseve të punës brenda kompanive për të ardhur mbrapa ritmit apo mendësisë që mund të kenë institucionet arsimore. Se thush, kjo është përpjekja jonë kryesore për me ndryshu mendësi dhe me pas një qasje të si më të afërt mes institucionet të arsimit profesionale dhe kompanive. Ndër të tjera, ne merremi shumë edhe me promovimin e teknologjive në edukim, trajnimin e vazhduar të mësuesve për metodat e mësimdhënies, pra për ta bërë sa më miqësore me studentin, do themi të gjithë eksperiencën e të nxënit në institucionet e arsimit profesional. Çfarë mendoj që kemi arritë dhe mbase përmes sukseseve tona mund të shpjegoj se çfarë ka bërë projekti është kryesisht tek performanca e studentëve në tregun e punës. Kemi një lëvizje nga diku të 30-32% të normës punësimit, tani më në 63% të atyre që diplomohen nga shkollat profesionale gjejnë një punë më pak se 6 muaj mbasi mbarojnë shkollën profesionale, mbi 80% të tyre deri në momentin në fakt që mbarojnë shkollën e kanë gjetur një vend pune. Ka një rritje të konsiderueshme të të ardhurave të atyre që diplomohen nga këto shkolla. Janë mbi 40% e nxënësve që janë praktikë profesionale afatgjatë, ka ca shkolla që e gjykojnë të arsyeshme të mos i çojnë qysh në klasë 10 nxënësit, ka disa mësues që janë disi më të shtënguar për themi te kjo pjesë, por çka është e rëndësishme për ne është që kompanitë kanë mundësinë të influencojnë për mirë punën e shkollës, teksa ekspozohen me produktin e shkollës, pra nxënësin sa më herët në rrugtimin e këtyre nxënësve. Kjo është pak a shumë ajo sfera ku ne veprojmë dhe ku kemi ëndrrat tona, se më thonë që mundona me i çu për para. Ju falenderoj zoti Dragoshi. Nëse nuk keni diçka tjetër për të shtuar, do të që të vazhdoja me zotin Toçi. Faleminderit. Atëherë, trajnimi që kryen në ambiente aktuale pune kanë rezultuar më së të vlefshme për studentët. Cilat mendoni ju si janë aftësitë ekstra që fitohen gjatë këtij procesi në krahasim me atë të procesit shkollor? Në fakt, që të shkoj të përgjigja asaj pyetje, unë do doja të nisem me diçka që në fakt i prek të gjithë institucionet që merren me zhvillimin e aftësive profesionale. Duke ardhur nga bota akademike, gjithmonë kam pas një konflikt me të gjithë kolegët e mi, lidhur me faktin që shpesh në për kurse që zhvillohen, sidomos në akademi, asnjëherë nuk flitet për një përvetësim të një po themi sektori ose profesioni specifik. Flitet gjithmonë për në teori se çfarë mundësish ofron po themi profesioni, konkretisht janë tek pjesa e IT-s, po besoj se në gjithë tevet është e njëjti problem. Pra, flitet gjithë kohës në përgjithësi, dhe kur nuk gëzojnë, ti mësojnë
studentëve diçka shumë specifike, siç mund të jetë një gjuhë specifike programimi, një framework i caktuar ose një mënyrë e caktuar se si mund të zhvillojnë ata një aplikacion. Dhe argumenti që ngrihet zakonisht kur i pyet se pse, është sepse bota akademike nuk mund të jetë e tillë që të mësojë një student specifikisht në lidhje me diçka, sepse nesër ajo është tipo sa mund të mos jetë më në treg. Dhe si pasojë ai ngelet pa punë. Kjo është, po themi, arsyeja kryesore pse zakonisht për universitetet nuk trajtohen elemente specifik të një profesioni, por trajtohen në përgjithësi të gjithë llojet e gjuhëve. Dhe ose të gjithë llojet e mjeteve ose frameworkeve. Dhe jam dakord deri në pjesën që flitet akademikisht. Por, në momentin që ne këtë për student që ka refuzu, ose të paktën nuk intereson momentalisht, një zhvillim akademik nuk intereson në shkollë e lartë, ata duan të shkojnë edhe të bëjnë specifikisht një profesion të bëjnë marë për bazë zjedin e tyre që ata kanë bëjnë për një zhvillim profesional, se që janë shkollë profesionale. Që do të thotë, ti tashmë e nuk e këtë pëngjes, pra ti këtë drejtë, në timë sosh atyre specifikisht dhe qka dhe t'i bësh ekspert në vetëm një element caktuar. Le themi, hajde t'i bëjmë zhvilluës mobile, zhvilluës mobile në Android. Këtë ofrojmë dhe këtë bëjmë nga fëtimi në fund. Le të flasim për të gjithë lojë dhe gjithë në shofë që deri vonë këndosht edhe tani, shofë që kurikula dhe zhvilluës profesional ende kanë mbi 10 gjuhë ndryshme programimi të cilat duhet të mësojnë dhe duhet të përgatisë. Këta nuk mund të jenë të aftë të mësojnë të gjitha ekspertës në asnjërën për një. Dhe kur dalim e nësën për kur vim këtu dhe ne, asnjërën nga ato nuk vim në detaje, tim në përgjësi se cilën për tyre, po që kjo nuk vlerë shumë, se në punë, askush nuk vlerë sa në ty, më thonë ju në qëfëse e egzistosë, ku një kompani pranon të të marrë të mbull, sepse ti di shumë gjumë nga pak. Asë njëra nuk i interesa. Shqisa si kur, për shumë, le të bëjmë hidraulik, dhe shumë në të thotë, shiko, unë nuk mund të tregoj ty se si në gjitën dy tunë për plastik, sepse në jesë pas njëse ti ata mund të mosim plastik, mund t'jen për hekri, mund t'jen për alumini, unë do të flasë ty në teori se qëfar në i tunë bashka dhe si në gjitën ato. Edhe ai kur të shkoj nesër kur është në punë, nuk dojnë thotë ati zotit shpisë, shiko, kjo që ka plastik, po unë di në teori se si në gjithet gjithet dubi. Ai thotë, kjo është problemi këtë zhjithë. Pra, le ta sakrifikojmë pjesën akademike, të pasën në përshvillimit profesionale, për të mësu atë kërë e diçka specifike ka fëllimit, thotë. Mos e kini sikletin që po në në qofë se kjo është janë apsojnë, nuk është më në drejnë. Po se gjeni fare e të sikët, se të gjithë kush që arrin të jetë perfekt në një pjesë, arrin të adaptoj të shpërdoj oferte që do e zëvëndsoj atë që ajë sotë. Se të ato që shduken, ato module që nuk përdojnë, ma pa tjetë që zëvëndsoj, pra ndaj shduken. Një gjuhë e vjetë programimi shduken, sepse del një e më reshe në gjanë, po që është më në avantajë. Dhe aji e ka të letë për shtasi. E thëmë të do i përgjigje shapitjes që qëfar dojmë ne këtë konkretisht. Ne këtë konkretisht dojmë jo ishtë të që i thejtë nga e gjithë ky ocean, po thejmë, me dekzimet në dryshme se qëfar mund të arrisht për mirësash në degën e IT-s ose të programimit konkretisht. Ne thejmë se qëfar do trejku sot, pra nëse nëse ti do një punë sot, këtu, këtë tek ofë pikërisht 1-2-3 dje. Atërë, hajdo marim 1-2-3 dje, ti përvecën dhe një fund, dhe ke guximin që është një CV ku do, që të paktën në kërën atë dojnë aftësish. Shtu që, unë këtë të thoja që është pikë kërësore që ka të bëjë pikërisht me të gapin ose këtë hende, këtë skillive që mërë zagonisht në për arsimet profesionale, ato që është arrin të përmërësa, përvecon për mjetë interqime ose kurse të ndryshme që pojnë në kompani, specifikisht në Elite Academy. Pra, unë të e vjede me këta që
për çdo student që do të referohesh pse. Fokusohuni në diçka që të bëjeni mirë. Mësojeni deri në fund dhe mos keni asnjë problem për të gjithë gjërat e tjera që ju nuk i dini momentalisht, sepse vinë dhe shtohen pastaj herë pas here. Shumë faleminderit zoti Toçi. Në vazhdim do doja që t'i kërkoja zotit Kasapin nëse do të mundej që të na jepte një opinion mbi rritjen e ndjeshme të kërkesës mbi punësim në tregun shqiptar për nxënës që vijnë nga bankat e arsimit të mesën profesional. Po, patjetër Claudia. Atëherë ideja është që edhe vetë kompanitë e kanë kuptuar që në arsimin profesional mund të gjejnë punonjës të trajnuar dhe të kualifikuar. Kjo shprehet dhe me faktin sepse numri i bashkëpunimeve është rritur ndjeshëm, por dhe mendësia e tyre, domethënë e bizneseve ka ndryshuar, që do thotë ato i drejtohen, nëse deri para pak kohësh i drejtoheshin ne si institucion arsimor, për dhe i luteshin për zhvilluar praktika profesionale në biznes, sot janë bizneset, të cilat vijnë kërkojnë nxënës për të zhvilluar internshipe, por dhe për të punësuar. Arsimi profesional më në fund ka marrë vëmendjen e dur, ne jemi duke punuar vazhdimisht, ne këtu në panel jemi, po themi, një grup pune, të cilët jemi puna jone për ditëshme lidhet me këtë, me zhvillimin dhe përmirësimin e arsimi profesional, jam dakord me zotin Toçi, që ka ende probleme, por problemet duhet zgjidhur me bashkëpunimin e biznesit, me bashkëpunimin e projekteve Skills for Jobs, me që kemi dhe zotin Dragoshi përfaqësues këtu. Dhe le të bëjmë gjithë pjesën tonë dhe të bëhet më e mira, jo vetëm për arsimin profesional, por për gjithë. Faleminderit. Faleminderit. Në vazhdim do doja të drejtoja një pyetje të gjithë panelistëve që është cilat mendoni zot janë aftësitë që do të kenë rëndësinë më të madhe për të rinë shqiptar gjatë 5 viteve të ardhshme, a do t'jen ato digitale, soft skills, apo ndoshta të dyja? Unë me krajësia kësha fillu për t'ju përgjigjë kësaj pyetje. Kjo është një pyetje të cilës shumë kompani prestigjioze të shërbimit, po themi të shumë industrive përpiqen të japin përgjigje, ka studime të përvitshme, ndër më prestigjiozet janë studimet e McKinsey dhe ata gjatë vitit 2021 në fakt publikuan një dokument shumë të rëndësishëm të cilin do e rekomendoja fort, i cili quhet definimi i aftësive që qytetarët do të kenë nevojë të zotrojnë në botën e ardhshme të punës. Dhe ata i grupojnë në katër fusha kryesore aftësitë që individët do duhet të kenë. Dhe mendoj që është më shumë rëndësi që institucionet arsimore, shkollat profesionale, universitetet, po dhe të rinjt vetë familjarët të fillojnë të jenë më të vetëdijshëm mbi këtë korniz, le të themi. Dhe kjo korniz përbëhet nga katër fusha kryesore: aftësitë njohëse, dhe do i shpjegoj shkurtimisht, aftësitë ndërpersonale, vetë leadershipi dhe aftësitë digitale. Tashtë i kur flasim për aftësitë njohëse, duhet kemi parasysh që të gjithë mendojmë që ne e kuptojmë dhe njohim botën përreth, por çështja është të zhvillosh në mënyrë të vetëdijshme disa aftësi dhe nëse fillojmë të zbërthejmë këto, flasim për mendimin kritik, planifikimin, mënyrat e të punuarit, komunikimi, fleksibiliteti mendor e kështu me radhë. Dhe teksa flasim për aftësitë ndërpersonale, çfarë studiosit që kanë prodhuar këtë raport, duke konsultuar shumë njerëz dhe kompani, janë mobilizimi i sistemeve, zhvillimi i marrëdhënieve, efektiviteti i punës në grup, e kështu me radhë. Një grup tjetër që është vetë leadershipi, dhe kjo më ka bërë shumë çudi kur e kam lexuar për herë të parë këtë raport, është vetdija. Do të jesh i vetëdijshëm se kush je, çfarë aftësish ke, ku po qasesh, si po fillon të ndërtosh një marrëdhënie, të prezantohesh në treg, në një kompani apo çfarë do. Vetë menaxhimi, si përmarrësia, apo të jesh i orientuar drejt arritjes së objektivave. Dhe vite grupi i fundit, aftësi digjitale, se mendoj që do doja të thënë dy fjalë më shumë këtu, po në këtë grup kemi kryesisht njohjen e sistemeve digjitale, qytetaria digjitale si koncept,
ne së fundmi me I Albanian ndoshta kena filluar të bëna sik më të vetëdijshëm ndaj këtij koncepti, po është krejt I ri për ne. Jemi shumë herët besoj në këtë rrugtim. Dhe e treta në këtë blok është njohja dhe zhvillimi I softuerëve. Tash isha dje në një aktivitet dhe këtu do e përmbyll se mos të marr shumë kohë. Isha dje në një aktivitet ku drejtori I shkollës Holberton po thoshte që sipas statistikave që ekzistojnë në Shqipëri, diku 2 në 1000 banor janë programues. Tash ha shumë diskutim nëse kemi 2, sipas atij ishte diku te 1.2 deri në 1.5. E pa I hy diskutimit se sa cilësor janë këta që janë, po flasim vetëm numra. Kroacia është diku tek 7 programues për 1000, Izraeli 33. Do të thonë unë nuk do arri kur ta theksoj sa duhet nevojën që ne të ndalojmë, joni këtë sinqeritetin tim, të ndalojmë marrëzim kolektive, të prodhojmë 30.000 ekonomistë në vit sipas statistikave. 30.000 ekonomistë në vit prodhojmë ne, në ndërkohë që prodhojmë dikunja 15 herë më pak se ç'duhet programues apo zhvillues softuerësh, sa ç'do të donte një ekonomi që synon të ngrihet e të ripërtërihet për të fuqizuar shumë sektorë të tjerë si një shërbim që është cross-cutting, pra ndërsektorial, po them. Është më qartë se kaq, unë nuk di se si ta thon studimet apo njerëzit që merren me këtë punë, por për fat keq ne vazhdojmë dhe çojmë fëmijët tanë të studiojnë drejtësi, ekonomi dhe gjithë farë çuditërash të Zotit që të gjithë e dimë që nuk ka punë, po do duhet shohim kush mitingu I radhës, të ngrenë flamurin e inshallah na merr kush në punë. Ndërkohë që një programues mesatar apo I mirë e vendos vetë ku do punojë, nuk ka më u lut kujt a do marrësh punë apo jo. Falenderoj Zoti Dragoshi. Zoti Kasapi dhe Zoti Toçi, keni diçka për shtuar mbi këtë pyetje? Jo, kam përshtypjen se bimë si dakord me çfarë flan Sipër, është diçka që duhet ndryshoj. Për fat keq, kemi një mes ndoshta që para se të shkojmë tek arsimi profesional. Kemi një mungesë interesi që të prindrit për të kanalizuar fëmijët e tyre drejt kësaj dege. Edhe është fatkeqësi sepse të paktën nëse dikur mund të thuaj që ishte edhe pamundësi për përfshirja në një degë të tillë sepse njerëzit vuarin edhe për një kompjuter, teknikisht pa një kompjuter kjo është e pamundur zhvillohet si profesion, po sot ti ke të gjithë fëmijët me celular në dorë, me laptop që I blen edhe për një palxhinca. Kështu që problemi fillon që herë, që tek fëmijët. Ndoshta kjo do ishte një nga zgjidhjet që ne mund të jemi që të le të fillohen këto lëndë të trajtohen më herët sesa arsimi profesional. Mbase ne kemi shembuj këtu tek Elita Akademi që ne I shfillojmë kurse edhe për fëmijë 6 vjeç ose 8 vjeç. Ka sot platforma të mjaftueshme që ti edhe në përmjet një loje që lëviz një animim ose një mace, t'ja fusësh në kohë programimin dhe mënyrën se si ai zgjidh sfidat programimit dhe se si të përfshihet dhe se si të pëlqej bota digjitale. Kështu që sigurisht që ka vend për përmirësim, po fakti është që sa do mirë të jemi dhe sa do okay na shkojë pjesa digjitale, sigurisht që soft skills duhet dominojnë në çdo lloj profesioni. Do të thotë, ne duhet të rrisim, po themi, fëmijët shëndetshëm flas në shoqëri dhe më pas në profesionistë të shoqërisë. Ju falenderoj Zoti Toçi. Më marr dhon një herë fjalën. Atyre normalisht aftësi digjitale po themi janë e ardhmja, nuk diskutojmë këtë. Por bashkë ngjitur dhe soft skills siç janë po themi aftësitë komunikuese, aftësitë të punosh në grup, të jesh team leader apo të mbash edhe fjalime që janë aftësi shumë të mira. E të shojnë në një nivel tjetër, një njëri nga ana profesionale. Unë duhet të flasë pak për
faktin që ne në Shqipëri akoma familjet këtu nuk I mbështesin fëmijët që të ndjekin ëndrat e tyre, sepse për këtë po flisnim dhe pak më parë, më ka ndodhur që gjatë promovimit që kemi bër, ka pasur shumë vajza që donin ta ndiqnin drejtimin tik në shkollën time, ku unë jap mësim dhe familjet I kanë penguar që mund të ishin vajza programuese shumë tafta. Dhe për këtë më vjen keq, edhe unë gjithmonë në konferencën tuaj mbaj commitments, marr angazhime për sipër. Edhe I kam realizuar gjithmonë, edhe do doja që këtu para gjithë publikut të marr një angazhim të ri, që është rritja e numrit të vajzave që ndjekin këtë drejtim për vitin 2000, vitin shkollor që vjen pra 2022-2023. Pra aktualisht ne kemi vetëm dy vajza të regjistruara në klasë 10, edhe unë prëntoj që të paktën do t'i dyshishojmë. Ta nisim me këtë. Kështu që le të ndryshojmë mendsinë dhe familjet, sepse ne, siç thamë, ne po bëjmë gjithë pjesën tonë, po mundohemi që ta çojmë arsim profesional atje ku I takon, që tregu punës të funizohet me profesionistë, që këto kompani të marrin njerëz vërtet kualifikuar, mos kenë nevojë të ritrajnoj. Nga ana tjetër, po të mendojmë për pjesën e komunitetit, nëse ne themi do dalin nga bankët e shkollës 30 programues, imagjinoni çfarë impakti do ketë shoqëri duke ditur që edhe pagat janë shumë të mira, pra kjo është edhe një rritje ekonomike edhe për qytetin dhe për familjet e tyre. Kështu që gjithë bashk duhet të ngrim zërin, të mbështesim, po themi fëmijët, sepse ne jemi sot në konferencë ku flasim për të rinj dhe të ardhmen. Dhe e ardhmja ndërtohet duke I mbështetur ata dhe duke I mirë kuptuar. Dhe jo duke I imponuar që ndjekim arsim, siç tha dhe Zoti Dragoshi, të tipit që nuk gjen punë, të tipit që këtu nuk bën ajër, po e themi shqip. Ndaj le të mbështesim, fokusohemi te gjërat që kanë më vërtet rëndësi, edhe shikojmë po themi profesionet që janë të së ardhmes. Dhe të gjithë do të shohim që do të shkojë shumë okay. Falenderoj Zoti Kasapi. Atëherë do doja që t'ju falenderoja të gjithëve, Zotin Dragoshi, Zoti Kasapi dhe Zoti Toçi për kohën tuaj. Dhe një falënderim të veçantë shkon për Zvis Kontakt, shkollën e mesme profesionale Sali Çeka dhe Eli Travel Group për suportin e vazhdueshëm. Nëse askush nuk ka diçka për të shtuar apo një fjalë të fundit për mbyllse që do ta thotë. Unë do duhet të thoja një mesaj, ju falenderoj që vazhdojnë të insistoni të organizoni këtë aktivitet, është shumë frymëzuese, teksa kam parë këtë ditë listën e folësve, është shumë e vështirë në Shqipëri që të gjesh arsye të flasësh për tjetër gjë përveç se Donaldin dhe Borën, dhe bekuar qofshin ata që kanë nervin për me vazhdu, me insistu, me folën do njëherë dhe pa audiencë, sepse problemin më të madh ne si shoqëri e kemi se njerëzit jo se smunden, jo se s'din, po ka një miks aty, një çorap të madh që nuk e merr kush vesh, se të gjithë e dinë që me bome e çu për juridik fëmijën e ketë sigurt që s'ka për të bërë asgjë në jetë, dhe prap vazhdojnë, pra nuk është mungesa informacionin nga tregu I punës që unë s'po di ku ta çoja. Jo, vazhdojnë për inerci, domthonë janë kështu një farë rrumpalle që të shqetëson në thënë drejtë. Kështu që bekime ju që keni nervin për me vazhdu me insistim këtë krijimin e një forumi, diskutimi ku na duhet mbajnja ca shënime para se martë, I themi atë gjëra, djali imi ma më tha para në cëtë ditësh, babë tha, ma tha në anglisht, si mas atyre kopimeve të Netflixi që sheva do filmat e vetë, tha, tipu më thuj një informacion shumë korrekt, tha, po krejt boring, të bezdisshëm. Edhe ndoshta ne nuk është se themi në gjë krejt interesante ose shumë joshse për të rinjt, po fakti që ne vihemi në një pozitë ku duhet mendojmë pak të strukturojmë mendimet për një ca pyetje që duhet me na shqetësu si shoqëri, është bekim që e bëjmë këtë gjë dhe që kemi njerëz që na shtyjnë ta bëjmë gjë të tillë. Shumë faleminderit për këtë mundësi. Faleminderit për fjalët. Gjithashtu kam një pyetje të fundit që po më vjen nga audienca. Zoti Fation dhe Zoti Kasapi, duke qenë se këtë vit kemi vetëm 3 biznese të regjistruara për nismën e Zotit Fation, a jeni ju të gatshëm që ta sfidoni veten me mbi 30 femra të regjistruara në ICT për vitin tjetër? A është ky një betim, le të themi, që
Kjo është pyetje për Julin. Kjo është pyetje për mua dhe unë e thash që marr përsipër që të paktën ti dyfishoj. Ose diçka më shumë. Dyfishim më shumë pak e lësh katër, kështu që duhet marrim sa angazhime. Çështja është patjetër duhet marrim angazhime më të forta. Çështja është duhet luftojmë shumë me mentalitetin e prindërve që kanë për të dërguar fëmijë dhe sidomos vajzat në arsye profesional. Unë ju siguroj që nëse do kishin mundësi të bënd një tur virtual tani në shkollën time, shikonin ambientet dhe kushtet, janë kushte që nuk i gjeni në asnjë shkollë tjetër. Po Juli, mbase ky është projekti i ri i nxënës dhe të bëj një virtual tour patjetër që mund të jetë në shkollës, kështu që kjo mund të jetë edhe e bukur. Unë marr angazhim Juli që në qoftë se do të kemi kujtim 5 vajza apo më shumë, të 5 atyre vajzave nga një laptop personal projekti hapësi për punë dhe vend dispozicion që kanë mundësi vërtet fillojnë, siç e tha Andi, kanë mundësi të fillojnë sa më parë të ushtrojnë profesionin e tyre se zbohet programim me kujtesë, ne kështu e kena pas mësu kompjuterin dikur Andi në vitin 94-95. Mershin fletore matematike dhe mësojnë kompjuterin, në më abeti kështu. Do se përsojnë që se përshë që ende sa vëndë dhe sot përshëtonë. Nuk është që ditë, e? Okay. Mirë, ju falenderoj panelit të nderuar, duke qenë se minutazh vjen po vjen drejt fundit. Ju rikujtoj të gjithë audiencës, si në orën 13:30 do të kemi për ju një prezantim tepër të veçantë dhe interesant. Faleminderit dhe një herë. Faleminderit, më pafshëm, gjithë ditën e mirë. Pafshëm.